Bakllava për festa, një recetë e thjeshtë dhe tepër e shijshme. Vazhdo me përgatitjen. Si fillim do të përgatisim shërbetin. Do të na duhen 600 gram sheqer dhe 600 ml ujë. Do me thënë raporti duhet të jetë 1:1. Do ta trazojmë mirë derisa sheqeri të jetë tretur plotësisht. Dhe më pas do të hedhim një fetë limon. Do ta vendosim të ziejë në temperaturë mesatare për rreth 20 minuta. Më pas do ta heqim nga zjarri dhe do ta lejmë të ftohet. Ndërkohë do të vazhdojmë me përgatitjen e baklavas. Për këtë baklava kam përdorur petë të gatshme, një pako petë, 15 fije, rreth 470 gram. Petët e gatshme në Shqipëri dhe Kosovë mund t'i gjeni në çdo supermarket. Nëse ndodheni jashtë, mund t'i gjeni tek dyqanet turke. Ndërkohë petët do t'i presim në formën e tavës në të cilën do bëjmë baklava. Pjesën e mbetur do ta vendosim në mes. Si fillim do të lyejmë tavën me gjalpë. Për baklavan do të na duhen rreth 200 gram gjalpë. Më pas do të vendosim petët, siç edhe shihet në video. Çdo petë që vendosim do ta lyejmë me gjalpë. Gjithsej kam vendosur 8 petë poshtë, më pas do të hedhim një shtresë pistakio, rreth 250 gram. Unë këtë rast kam përdorur pistakio, por ju mund të përdorni edhe arra. Më pas do të vazhdojmë me të njëjtën procedurë dhe lart. Do të vendosim petën, do ta lyejmë me gjalpë, do të vendosim sërish petën tjetër derisa të përfundojmë petët, gjithsej për lart kam përdorur 7 petë. Si vendosim të gjitha petët, do ta presim në forma. Unë në këtë rast e kam prerë në një formë të thjeshtë, ju mund të bëni çfarëdo lloj forme të dëshironi. Pas sipër do të hedhim pjesën e mbetur të gjalpit. Do ta pjekim në furrën e parangrohur me 180 gradë, derisa të shohim që do të marrë pak ngjyrë. Më pas do ta ulim temperaturën me 100 gradë derisa të piqet plotësisht. Pasi është pjekur do t'i hedhim shërbetin. Shërbeti duhet të jetë i ftohtë dhe bakllavaja duhet të jetë e ngrohtë. Më pas e lëm të pushoj për disa orë derisa bakllavaja ta pi shërbetin plotësisht. Pas disa orësh, baklavaja është gati, e dekorojmë sipas dëshirës. Unë në këtë rast i kam hedhur pistakio.
është gati për ta konsumuar, nëse e provoni u bëft mirë. Dhe nëse video ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!